Paso, çdo të premte ora 6 Top Albana Radio. Një lajm mbi trajnerin Edi Rea. Ishte lajm, ishte opinion. Ishte një shkrim. Nëpërmjet lajmit ka dalë opinioni. A pra, okay. Sepse trajneri kombëtar Edi Rea ka dhënë një intervistë në një radio të Napolit, ku ka folur për skuadrën e Napolit dhe aty gazetarët e kanë pyetur në lidhje me Brojën, sepse Broja ka qenë një nga kandidaturët për të qenë lojtari Napolit verën që shkoi dhe mbetet ende një kandidaturë nëse Osimhen, lojtari sulmuesi kryesor që ata kanë, mund të largohet në mercato, në mercaton e ardhshme. Dhe Rea ka thënë që ai nuk është një lojtar për Napolin, sepse është një lojtar që luan vetëm për individualist, luan vetëm për veten e vet. Dhe mbi këtë fakt, Cinemati sot kishte bërë një shkrim në lidhje me Rejen dhe këtë deklarat trajnerit mbi Brojën. Jo, po fal pak një sekondë, unë se kam parë shkrimin dhe po e marr këtë shkrimin e gazetës Napolitan, ishte një po radio e Napoli. Ajo që më intereson është se nga mënyra si tregove Glend, kishte një lloj konotacioni jo fort pozitiv. Po pra, kjo na bëri përshtypje. Individualist që luan për vete. Po, do të thënë e thën nga një trajner. Nuk është një lojtar për Napolin. Nuk tregon vlerësim në një lloj koncepti si ky për lojtarin. Më duket. Kjo fjali është marr. Për të qenë më korrekt. Kjo fjali është marr, është vënë në shkrim dhe sa mbaron kjo fjali që thot individualist. Broja, them o Zot, mos e dëgjojnë ata të Chelsea-t. Sepse trajneri jon po ikën nga kombëtarja, është momenti i fundit me valizhën në dorë. Domethënë siç i themin me një këmbë me krahun tjetër i botës, dhe ai prap vazhdon të gjej mangësitë e Brojës. Akoma nuk ka thënë një cilësi të madhe që ka ai që ndryshon nga gjithë kombëtarët. Paks më pëlqej ka kjo që ai thot individualist për Brojën. Paks më dëgjoj për. Dhe titulli ishte Manush. Broja, ai Edi Rea midis dy Armandove. Atë po, atë po. Njëri ti për ulet dhe tjetrin e tradhon. Edhe them, edhe në Angli them, historia ka filluar në Angli kur Brojën e çon tribun. Brojën futbollistin, Zotin e vërtetë them e çon tribun. Kurse ai tjetri të presidentit zbriti ai për të bërë lojën. Dhe nëse ju kujtohet ka qenë këtu tuneli në Angli, edhe them njëri shkon lart që është për të luajtur, tjetri që duhet të rinë në tribun vjen poshtë për të luajtur. Po vetëm poshtë është loja e mëkatit, kurse sipër është loja e djallëzisë që kanë me Brojën. Jo për të qenë çik më fair, unë lexova shkrimin, ajo që bër analizë që bër Rea, domethënë edhe mos mundu fare korrekte, por për të dashur të jap një justifikim, apo s'ka justifikim. Për mënyrën se si luan Napoli, thoshte që është një skuadër e cila ka, po them, është një skuadër që luan me një aks me aksione korale të ndërtuara mirë, me shumë pika pasimi, në cilin hyn në aksion të gjithë gati lojtarët dhe me sfushë të lart gjithmonë, ndërton nga poshtë, ky nuk është i përshtatshëm për lojën e tyre. Këtë gjë kjo. Por, jo, po këtë kishte thënë ai, po prap PR negativ ishte. Chelsea luan po ashtu, pse si luan Chelsea? Chelsea si luan në vertikalë. Cristiano Ronaldo është individualist apo lojtar? Haaland është individualist apo luajtor skuadër? Chelsea dhe Napoli janë skuadra shumë të ngjashme. Pra nuk janë skuadra shumë të ndryshme Chelsea dhe Napoli. Dhe Chelsea është një skuadër e cila ka një organizim loje shumë të mirë me pasime shumë të dendura dhe vertikalizime. Pra e bën, nëse do të themi se s'pëlqen ajo termo tiki-taka, po themi, por me vertikalizime. Dhe Napoli kështu luan dhe Chelsea kështu luan. Pra dhe nëse ka dashur se këtë po thoshte pa, po e ka gabim dhe këtë. Dhe PR-i që i ka bërë lojtarit është, unë them që edhe pse në vetvete ai mund ta mendonte që Broja nuk i përshtatet dot lojës Napolit, nuk mund ta thuash në këtë mënyrë ndoshta. Mund të lësh një gjë hapur, domethënë se si dëgjoj për kualitetin e futbollit. Ka një mënyrë shumë inteligjente, korrekt. Ky lojtar është jashtëzakonshëm, por në lojën e Napolit nuk është i përshtatshëm. Mund të jetë i përshtatshëm, ku diun Mkhitaryan, po. Mos u shqetësoni për Napolin, Manush. Mos u shqetësoni për Napolin. Ai ka thënë në fillim fare që Broja e ka të vështirë të luajë dhe lojën e kombëtarës. Tani ti flet për Napolin. Ai gjithmonë, ai gjithmonë ka thënë gjërat pa vërtetë lidhur me Brojën. Mos të çuditemi për Napolin. Nuk është gati. Ai ka thënë nuk është gati, ka thënë që nuk do luaj vetëm në kombëtarën, por duhet luaj për tjerët. Ka thënë shumë gjëra që janë të vërteta. Edhe kur shohin që njerëzit kanë dashuri të madhe për Brojën në stadion, është xhelozi shumë e madhe. Ata nuk duan një figurë të distancuar, të shkëputur nga emri Rejes dhe nga emrat e tjerë. Kjo, unë mendoja që ndeshjen e Izraelit dhe të Islandës ne do kishim një formacion në funksion të Brojës, nga Edi Rea dhe nga çik më lart Cereja. Kjo që s'ndodhi, s'ndodhi për xhelozi, s'ndodhi për mosdije, këtë nuk e di. Nuk më vjen keq të mendoj që Rea me gjithë eksperiencën e vendos offside komplet. Manush, ta shpjegoj. Ta shpjegoj Manush. Por themi gjithë. Ato pak zëra që janë ne një broj kemi, ngrihe funksion brojës diçka. Manush, mendoj eu thjesht. Manush, në tregun e sportit ku jemi ne nëpër studio, ka shumë pak njerëz që gjykojnë ndryshe nga parafrikatet e FSHF-s.
Njerëzit e vërtet që duan futbollin dhe njohin futbollin kanë thënë që Shqipëria ka nevojë të fusi brojën rreth e qark brojës të bëjë strategjia. Këtë nuk e durojnë dot. Dhe kjo ishte një shuplak shumë e madhe me Islandën për t'i thënë atij që dhe ti do ulesh, te lesësh tonë atë. Kjo është nave një plak, fakt se këtu këto unët e kombëtares gjithmonë nuk janë suportuar. Tani më kujtuan një herë, më kujtuan një herë Gjajnë dhe Vjazi, që e mani mend atë ritualin që kishte Lorikcana me gjithë skuadrën që i fliste shokëve. Gjajnë dhe Vjazi bëi shumë kurioz dhe pyeti gjithmonë çai thot të kuptimin që është lider. Do të thënë, e thoshte në një lloj jo për shpinë tamam, po në një lloj rivaliteti protagonizmi. Kam përshtypjen që kombëtaren ton as kjo puna e unit i vret ditën tonë gjithë. Ai kishte problem Canën, ai lart kishte problem te Bjazin. Të gjitha bashkë, të gjitha zinxhirin. Letra që fabrikohej kena. Shikom. Banato letra që shkruajnë Granit Xhaka bën akoma tani te Arsenali edhe. K. Atë që i mbet lojtarët. Po e bën natyrshëm, po nuk ka rivalitet aty Arteta Xhaka, aty duan 3 pikëshin ata dhe janë gjithë kënaqur. Po, patjetër. Ç'është kjo punë? Ka shënuar gol Vllaznia 1-0 me Partizanin. Loro Boriçi shënon Hoxhaj. Vllaznia në avantazh në minutën 34, mos gaboj, 34. Atëre Trevo Fezo si edhe gola, si ishte gati të thoshte nga ato ndeshje që do ngjeli 0-0. Ti nuk e dëgjove. Jo, s'do ta thoshja se po shikoj që kishte se para pak kishte një rast Partizani, tani sërish Vllaznia. Edi, siç e thash edhe te jo, se kam thënë te procesi, po... Jo, ty e tjetë nga dru programet. Nëse ti shka, ditë në djelë, në rëndullit e gjysëm, Lorenci e vinin e keni tëftuar te ke djelë, dhe rubrika quhet trotuar. E dimi ju për çfarë do diskutojmë? Për çfarë ka folur? Për çfarë ka folur? Për tradhtin bashkëshortor. Edhe pse ajo është e shëndetshme sipas ti zotnie këtu. Jo, është e shëndetshme. O zot na ruaj. Ja dëgjojeni, si më është e shëndetshme. Jo, po bën tezat e tua. Do të dinë ti dëgjoj njerëzit. Je përballë Bledimanës në këtë debat. Po, janë përballë. Po, përballë. Po aty ndanim sa gjëra. Si barabart, nuk je barabart. Shifeni të dielë, shifeni të dielë, shifeni të dielë. Je barabart aty. Edhe siç e thash, siç e thash edhe me kompjuterin e Trevezos e bëm edhe varin e derbit, siç ta thash. Po bëre live. Po vazhdojmë ta bëjmë edhe këtu. Jemi gati në çdo sekond. E bëm këtu varin, kështu që deri tani ka pasur një moment. Ka pasur një nga minuta e 12 ishte më, do ta shikojmë pastaj. Pretendimi kujt? I Partizanit. Partizani do të shikoja, jo rast kështu para. Jo, ndeshin po shoh se po shef me shumë kuriozitet Redi dhe për shkak të Hodo. Po Hodo, Xhafer Hodo. Xhafer Hodo dhe më pëlqen që kam pa e qik, përveç Hodës, këketi që kanë nxjerë Futbol Republik tek Partizani. Se kam pa një lloj simpatie për Partizanin, ndaj te kam dashur të kemi rasti. Jo, kanë nxjerë dhe Gazdemin. Ja, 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 sa vjen, në fakt, dhe unë në dhe luen 8 lojtarë që janë lojtarë të unë të mendës tonë. Por, Xhaferi është, Hodo është lojtarë që luen me në pasë të duan formacion, ka luen formacion kukës, në derbi luen 20 minuta. Si po duke deri këto momente? Dhe është një, mirë, në fakt është lojtarë potenciale shumë të mëdha. Ai, unë nuk naqim që ai luaj formacionin Partizan, duhet shumë më tepër për atë. Kështu që do të shihoni surprizat. Shpresoj. Prisni gjëra për ti. Shpresoj. Fakti është që do të vinë një trajner italian që ta aktivizonte, sepse shqiptarët kanë pak frikë gjithmonë me provu me lojtarët e rinj. Nuk e di, duhet pak më shumë guxim. Duke mos investuar presidentët tek lojtarë shumë këtë vit, kam idenë që do gërmojnë nëpër xhepa. Këto trajnere do qisin e 18-19 vjeçar, se nuk po shoh investime kështu. Jo, pse edhe kanë marrë lojtar, nuk ose nuk kanë marrë lojtar, por e problemi është që këta kur vinë këta trajnerët e vuajtës si shqiptarë italianë, tani që mua me të vërtetë pëlqen për guximin dhe mënyrën se si luajnë futbolli që i imponon Partizanit. Por ta vinë në status tjetër, kanë dorë më të lirë, do të them, kanë një siguri dhe një garanci më të madhe për vazhdimsinë. Trajnerët shqiptar të gjorët janë me 2-3 ndeshje, më thonë ndeshja e 2-3 me humbje nuk i lë më të jenë aty në pozicion e tyre, kështu që është një gjë që i pengon për futbollin. Në këtë moment është Vllaznia po kryeson kampionatin me 13 pikë dhe ka zbritur Tirana dhe Erzeni, pastaj pjesa tjetër e skuadrave më poshtë. Paso, çdo premte ora 6 top Albana Radio.